Të nuk talon pa e përment as dispozitën tjetër që çdo besimtar që ka prish agjerimin e tij, me apo parësye gjatë mujtë të bekum të Ramazanit, të fillon më njëherë të ilan borgjët e tia që i ka. E në veçanti këtu po i potencoj keq kuptimin që shpesher besimtart borgjin e lan pak para Ramazanit. Kush garanton se ti kime e tu deri në fund të Ramazanit të arshëm? Me kanë kibu kontrat ti që me thonën ka vak për të ala borgjin tem. Askush nuk kemi garant. Nëse ki borgjë për veli krahët, bismillah, fillo me shlyrjen dhe larjen e borgjit që i ke pas gjatë mujtë të bekum të Ramazanit. E njëjta vlen edhe për gratë që i kanë të lashët e vetë edhe arsyet pse e prishin ata agjerimin, që sa më shpejt të fillojnë të alajnë borgjin e agjerimit që i kanë pas gjatë mujtë të bekum të Ramazanit.